Ishte ora 11 e gjysë, kur u ula unë se për me isha të pa si për atë televizor, në kohën se ashtu ja bani dera si për pa në kjo këtu duli jashtë për herë. Pastaj më erdhi shumë i fuqishëm, më erdhi një me vllajën Bilbili e me gjithë kalamet, me uje me kret, vetëm kur ja ka ba vabë i ka hedh ata gjanë kret me va, këtu me ujë mrapa me zë kena majt, kanë anë zërfiksa, po kena paguar. Nëse e shujtëm, pa në fund të erdhën e vretën, desa u shu zjarri, tu a bë katastrofë këtë gjanat se i kam ikën. Mbi 15 milion. Bahame për elektrikët, se bahame se gjithë të gjanë s'ka pas kështu. Gjana me si ka qenë kështu, këtu ka qenë këtu se flensha unë. Edhe kam as për këtë materialet e tërmetit këtu. Një fjalë, kam pas raftin e kalamajve të nusës e gjitha këtë, po mbi 15 milion mall, një ka hedh këtë. Shkaku është do t'jetë i korentit, se tjetër gjë s'ka, vetëm i korentit.